dy aktorët Romeo Veshaj dhe Egla Cenos kanë kërcyer së bashku në shtëpinë e BBV. Konkurrentja e ftoi Romeon për të kërcyer, ndërsa ky i fundit i dhuroi Eglës një performancë. Hajde Romeo, hajde të bëjmë një spektakël të vërtetë, tha Egla, me lëvizje sensuale, aktori i bëri striptizëm banores, e cila në një moment ju bashkua performancës së Romeos. Mesa e dashura e tij, Heidi Baçi, është bërë xheloze për performancën e Romeos. Shfaqen talentin e vërtet, tha Heidi, ndërsa meriton mjekiqi dhe gjullin ditë është përfyn në të qeshura, luje lëvrekun mami, ju drejtua moderatori Eglës.